Instat ka zhvilluar anketën e rejtë emigracionit, nga ku ka rezultuar se gjatë periudës 2011-2019 ka emigruar jashtë 13% e popullësis, ose mbi 360.000 persona. Tirana me emigrimin më të madhë të familjeve, dërsa Shkodra, Fjeri, Dursi, me humbjet më të mëzat të, më të popullësis. Anketa kanë zirë në pas se kushtet ekonomike duke përfshirë varfërin, papunësin dhe nëmpunësimin, të ardhurat e ulta, kushtet e vështirat të jetesës, brojtja kufizuar sociale dhe borgjet, janë faktorët kryesor për emigrantët shqiptarë. Dukuria e emigracionit dhe të kadën e fundit ka prekur edhe qarqet me nivelin më të lartë testë, si të jetesës, si që është Tirana, Fjeri dhe Dursi, ku të ardurat mesatarit familjeve janë përgjësisht në bi mesatare në Qarku i Dursi zë zëvëndin e tretë pasi ka umbur 14.1% të popullësis në dekadën e galuar, duke u paksuar me mbi 37.000 persona. Ndërko, nga viti 2010 dheri në shtator të viti 2019, rrët 193.000 shtetas u registruan si azit kërkuas për herë të parë në vendet e bashkimit e Dukuria rriti pikën kulmore në vitin 2015, ku kërkuar në edhe rrëdhë 67.000 shtetas shqiptarë.